Unë për filloj këshu për t'i dhënë për gjithë gjithë edhe juve personalisht. Kjo është markato që është e hapur, ne dhe nxitojmë për të bërë më të mirën sa më shpet, sepse kohë nuk ka. Kjo markato që duham të bëjmë ne është për të mirën e klubit tonë, dhe ne dhe nuk jemi dakord që të rrim në këtë gjendje ku jemi tani që nuk jemi mirë përsa i përket rënditjes, pra ndaj në gjithën bëjmë i markato të shpejt, dhe sëse në titën në vazhdim të ju prezentojmë edhe bleret të tjera, me gjithë se është pak sa edhe me pat, por donë edhe shumë punë për të arritur edhe që të mash lojtarë të mirë. Kjo bëhet për skuadrën, për klubin tonë Tirana, kjo bëhet për të kënaqur edhe tifozët e jonë, e të gjithë për dashit për këtë situatë të keqe që kalon mbar globi, por ne flasim për vetën tonë, kështu që do bëjmë më të mirën për t'i lehtësuar paksa këto dhimbje dhe këto siklete që kalon të gjithë të bashkë, dhe për të qenë dhe për të kaluar direkt e ke blerja, është privileq, është fat, që ne arritëm falë, do më thënë, në drejtorin sportiv Osmani, i cili arriti që të kontaktoj me Taulandit, do i thotë vete dhe shumë gjëra, dhe ne arritëm që të bëjmë lojtarin tonë, knajtësi, kemi marrë një futbolist i cili mbi gjitha është në një moshë të re, po fati i jonë është që ky vjen tek ne, është futbolist që ne do të respektojmë si që kemi respektuar gjithë futbolistët e tjerë, e vlerësojmë shumë, kemi besim që do kalem mirë bashkarisht dhe do të bëjmë të pa mundët të gjithë bashkë për të shkuar aty ku i takon klubit tonë, për të rritur dhe për të shkuar drejt asaj që ne gjithmonë kemi dëshirë dhe ndërëm për të shkuar drejt titullit. Kuptohet që kjo donë punë, donë mundë, sot jemi mbledhur për të bërë prezentimin, ja që më në fund fare edhe Taulandi është përfundimisht futbolisti jo. Prezident, ka qenë e shtitur agentin Taulandi? Kuptohet që nuk është e lehtë për të arritur për cilë futbolist, në veçanti futbolist të cilët janë edhe pjesë e ekipit tonë kombëtar, thash edhe njëherë që është knejtësi, sepse ne dhe kemi edhe futbolist e ekipit tonë kombëtar, jo, po kemi futbolist e ekipit, si që është ekipi Macedonisë, shteti Macedonisë, kështu që synojmë që edhe futbolist të tjetë marim futbolist të mirë, nuk ka qenë e letë, por do t'i thotë me Taulanti se sa e letë, ka qenë e sa e vështirë. E rëndësishme është që kjo është pjesë e jonë asot, dhe e falenderojmë edhe për besnikërin, për fjalën që na dha, i qëndroj asaj gjoje dhe minutët e fundit, dhe unë e kam falenderuar dhe familjen e ti, edhe vetë personalisht, për këte koreksi dhe për këtë durim që patë për 2-3 ditë, dhe i sa ne arritëm që të bëjmë edhe zgjedhjen tonë që jemi edhe pak pafajshëm, po funja funit ja që të më tonë që janë të gjëra, ne e kalumë atë që kishim. Përësën të ecim papa. Emi Ljuzi, Vizitaq, president, pa kush në është e ka pridur që të rëmë dhe davinë e sigurën të transferim tjilë, si që ishtë italianëse të e gjënë se të gjerua që do këtë transferim e tjera, do këtë surprizët tjera, apo në është e janë vizitarë të leverin superiorës. A futbolistët që ne duhem të marim, janë futbolistë që ne jemi në vazhdimësi, në ka bërë pak dëmë, disa hapa më brapa, dhe më thënë ajo që neve kaluhëm me i kohë rekord për i 3 ditësh, me punë intensive, dhe më thënë nga gjithë stafi i klubit, por që futbolistët janë nga ja Shqipërie, nuk janë shqiptarë, nëse neve të nga dalë edhe fati për të marim e një futbolistë të mirë, se mos ta marrin shqiptarë, dhe e privilegji madhë edhe për neve, sepse na bëhet mirë, por që edhe kjo që them varet përsa i përket futbolistëve që ta t'ju varet edhe nga jo puna që ne të bëjmë, nuk është e le, se futbolistëve këtë për ju nuk para gjenë kollaj, po flasin futbolistë të mirë.
shpresoj, nuk duam të themi që të tjerët nuk janë të mirë, për mua janë gjithë mirë, ne flasim për futboll, shpresojmë që të sjellim edhe dy blerje të tjera, ndoshta edhe tre. Kjo bëhet e gjitha, kjo përpjekje, kjo sakrificë e madhe financiare bëhet për të kënaqur tifozërinë tonë dhe për të kënaqur edhe ne vetë. Gjyqi si president ka humbuar para gjyqit është para ndeshjes propozuese. Kemi dashur. Shiko, kemi dashur të japim përgjigje, mirë po, po përfitojnë nga rasti i Olcit t'ju them të gjithë dhe komplet. E kam parë që kur duam të shesin një futbolist që do të shkojë në një klub tjetër, e fillon me klubin tonë, pa negociuar fare dhe shumë shpejt kam dëgjuar dhe kam parë një eksperiencë që kam që thon me qenë se për ne Tirana se mos ta marrim ne. Shpejt bëhet kërkesa, por neve jeni të sigurt që klubi jon nuk do gaboj kurrë kur një futbolist është në kontratë që të negociojë dhe të flasi me një futbolist të i cili është në kontratë. Ne këtë nuk do ta bëjmë kurrë asnjëherë. Për këtë ju premtoj, dhe kështu që neve kemi shumë dëshira, stafi mund të ketë shumë dëshira, por neve nuk mundemi do të bëjmë një bisedë me një futbolist i cili është në kontratë. Përfitoj nga rasti që t'ju them edhe pak fjalë, e falenderoj shumë klubin ku vjen e Taulanti, është klubi që i cili ne zhvilluam me turin e 4 me to, për pastërtin, sinceritetin, mbështetin që na bën deri në fund fare dhe menaxherin e tij i cili kemi qenë gjithkohon kontakt, ato na than ne do ju presim derisa ju të përfundoni këtë çështje ku kuptohet kishte një farë afati duke i kërkuar edhe ne mirë kuptimin. I falenderoj edhe ato sepse neve na kanë respektuar.